Si fillohet mirë është me basket, ose basketbol, se tash në kshena i kush nëj profesor, doktor, ase... 3-3 janë të ljujtë. Shkaj të folë të këtu. Algo, shi që, rukëtimi im sport ka qenë qysh në fëmiri, dhe me thonë. Unë kam fillu shumë sporte, në cilat kam qenë shumë i mirë, por i kam lënë gjitha dhe kam përfundu në basketbol. Fatmirësisht, fatkeqësisht nuk e di, por mas pari kam fillu futbol. Futbol, apo? Po, futbol edhe më kanë largu pëse kam qenë shumë i ngadalëshëm, dhe më thonë, nuk kam qenë i shpejt. Mirë po, tash, ajo ko ka qenë tjetër, ajo ka tregu se ndoshta do zgjatem, disa predispozita tjera dhe më kanë largu prej futbolit, kam shku në boks, ndoshta dikush nuk e din, kam qenë kampion i Macedonisë deri në 52 kg. Unën e kitë thime pi boksit, a? Edhe pi boksit, edhe prej basket. Mandej kam shku në handball, edhe të tregoj drejten, ndoshta dikush do të thot, ej, qka po fletë kuj, po thot, kisha vazhdu handball, ndoshta do të kisha qenë një ndër matë mirë të në botë. Unë të kumë pa njerë të lujtë. Po. Dhe më thonë, ama atëherë si e konë, edhe basketbolist edhe handballist. E pa të përfundu karierën si basketbolist. Ha, po, apopshëm... në fund, po, në rinien. Edhe, je konë mosh, du të thamë, edhe pata, du më thonë, pata po më një lojë edhe, pata thonë pa i gigolla. E ditë se në lojë ke po. Më zgapopshë një lejt i gjithonë, si kur gjëheq më duket. Po, po të regoj se kam qenë, do shtë edhe maj mirë më handball. Po pse nuk e vazhdove handball? Po, me një periud gjatë shkollës, dhe më thonë gjatë gjimnazit, u zgjata tepër. Edhe fillova të luaj basketbol sa ma shumë në rrugë. Edhe gjithë më thaj që, o, së i gjatë, o, së i gatë, shko me luaj basketbol, o, këtë i qka edhe. Edhe ashtu ja fillova basketbol, mas parë ja kam fillu në të sloga, si kadet, nuk kam qenë asë gjë special, por kam shku në Rabotniçki, në Rabotniçki më kanë largu pas tre jave, duke më thonë që s'jam i talentum fare. Edhe ato më kanë largu prej klubit, po faktikisht Panta Milevski, treneri, ka thonë si, si e i talentum, për një largohi, edhe për një afat shumë qkur, duke më thonë, jam registru në MZT, si 16 vjeqar, edhe pas 6 mujve kemi lujtë MZT-ja me Rabotniçkin, ato juniora, po kadeta, shkejben, ja, dhe i kam shënu 58 pik kundër Rabotniçkit, edhe e mbaj men si sot, i thoja, aty Panta Milevskit, nesëm talentiran, ha? Nesëm talentiran. Edhe, aty ka fillu dashnia me të madhe për basketbol, dhe me thonë, kër i kam bët 16 vjetë, se unë shumë vonë e kam fillu basketbolin. Nuk kam qenë unë e basketbolisë për 8 vjetë, 9 vjetë, 10 vjetë. 16 vjetë mund të thonë, 16 vjetë e gjysë, gati të i bo 17 vjetë e kam në shkujtë kontratën e parë me MZT Skopje. Profesional? Po. Wow. Sto se pas do me thonë, në atë periud për një vjetë, du të atë seki, pa tjetër, Boban Miteve kam pas trenerin. Treneri i cili ndoshta më ka detyru edhe me fletë në salë. Do me thonë, në 6 mëngjes, në 8 mëngjes, në 10 mëngjes, në gjdo stërvitit që u kam bajt në MZT, a më ka detyru me qenë aty më ushtru, me juniora, me pionera, me kadeta, deri sa më ka ardhë pas finales që kemi lujtë me Strumicën, më ka ardhë oferta prej, atër ka qenë Alim Murat Tagic, kryesorin, njeri u kryesorin MZT-së, ka ofru kontrat profesionale për 4 vite, e cila ka qenë, mund të them se një ndër gabimet më të mëdha në karrierë që e kam nënshkruajt 4 vite. Po? Po. E pse po thu kështu? Po, po gjatë asaj periudhe, unë kam bërë një këcim shumë të madhë si lojtar, përshkak se shumë kam ushtru. Bile në vitin e 4 të shkollën në gjimnazë dhe kam lanë, kam dalë si i qregullt, vetëm e vetëm të ushtroj më shumë. Edhe gjatë një turneu në Turqi, më kanë kërku edhe Beşiktaşi edhe Darüşşafaka, i din këtë ngjarje, i kam tregu. Ku kanë pas shumë probleme me MZT-n, të cilët kanë kërku në atë kohë 100.000 dollar si dëmsh problem vetëm me mliru. Edhe as Beşiktaşi as Darüşşafaka nuk kanë pas arsyeshme me paguajt për një 18 vjeçar 100.000 dollar, sa kanë qenë shumë e madhe. Edhe pa ta mbetën MZT, MZT jam detyroi faktikisht me mbetën MZT.